Edhe pse këtë vit mbushen 5 vite nga fatkeqësia natyrore e 26 nëntorit 2019, ende shumë familje vazhdojnë të vuajnë pasojat e tërmetit në Durrës. 65 familje të pallatit me numër 15 që ndodhet pranë tregut industrial kanë protestuar të martën përpara Bashkisë së Durrësit. Një përfaqësi e banorëve u mblodh dhe kërkoi nga bashkia një përgjigje konkrete për riforcimin e pallatit dhe lajmin se kur do të marrin bonusin e qiras. Gjendjen që na është krijuar nga vetë bashkia që nuk na ka trajtuar me bonus qiraje, plus as nuk na pret. Para dy javëve kemi bërë një erdhëm në bashki, bëm një takim me nën kryetarin e bashkisë dhe në prezencën tonë aty na u paraqit kryetaria si figurë dhe na ktheu krah. Nuk na priti fare. Në të njëjtën kohë në bashki na thohet që nuk është këtu, është jashtëtit, është andaj është kthesh me punët e veta. Atëherë për çfarë jemi ne këtu? Jemi banorë të këtij qyteti. Gjithë Tirana e merr bonusin se ne kemi njerëz tan që kanë qenë me këto tilla probleme dhe trajtohen me bonus qiraj dhe pallati po i rindërtohet. Edhe ne na thon një fjalë me datën 5, me datën 10. Që do, ose kur thot zonja dhe ndoshta dhe për votime, ama të me e thonë një fjalë që dhe ne të inkurajojmë veten, ne kështu na kanë ikë shpresat fare. Po pa tjetër që do rikthehemi, ne sot nuk i kemi nga bashkia pa marrë një përgjigje, ndaç nga kryetarja, ndaç nga nën kryetari, ndaç nga drejtori i bashkisë, ne një përgjigje do ta marrim ose për ndryshe nesër jemi që të gjithë brenda në pallat dhe nuk e dim se çfarë do bëhet. Letë di policia ndaq, letë në nëzjerin, se kemi arritur atje ku tre qameti, jemi me pensione. Unë një pension të 180.000 lekë kam të burrit, vetë jam e papun, jam e smur, qa do bëj? Me datë një, me erdi qera gjithë donë të qeran, unë desha e dhash qeran, kam ngritur krahët për vete, me qa të shihem? Zbiset me zorë, atëherë, bashkjat në bëj një zgjidhje. Në mos dhe marrë vetë zgjidhjen, do shkojmë dyhjim atje dhe të shofim se qa do bëjë bashkia dhe policia pastaj. Sot në dyrë të bashkis vim për të njëtim problem që është viti 5. Pra është viti 5 që ne kemi dalë nga palati, nga shtëpitë tona, porim me qera, u bë një vit që bonus nuk marri, jemi pensionist, sidomos palatin tonë të paktën gjysma jemi pensionist dhe kemi kaq të vështirë kur vjen fundi muaj që pronari kërkon qeran e shtëpisë ku jemi. Bashkia nuk i është përmbajt kontratës që ka dorë me ne. Në kontratën që kemi bërë me komunën e Lagjës me bashkin, fjala ishte që a di që ne hymë në shtëpi tona do pritet bonusi. Gjithashtu, këtë vit, na u dha fjala që do filloj puna së shpeti, janar, shkurt, mars, dhe ja përmbaron prilli dhe bashkia nuk ka fillu pun të palati jonë. Ishim para dy jave, përgjigja e drejtorit, e nënkryetarit, është që kam betë një ngorç për të zgjidhë, dhe këj ngorç që mbarët në dorën e kryeministrit. Duhet që kryeministrit marë një tërshën një akt normativ, që të hapet sistemi për të fut të kompanit për të vërtendrën e palatit. Këto janë thjeshme nga për cilë ne, jo vetëm ne që jemi pensionist, të smur që janë kem, po të gjithë qëto familjare ka të vështirë me këto të shmime, me pensionet e ulta, me bonus qeraj që smajmë ka një vit, normal që është e vështirë për çdo familje. Nuk shtyhet më. Dhe është gjyna sepse pallati jonë vetëm 3 katë ka të dëmtuara. Kati i parë ku vazhdon punën, dyqanet janë në rregull sepse struktura e pallatit është në rregull, okay. Thjesht 3 katë i dytë, i tretë dhe i katërt mu ashtu ta çetulla kaq. Për kaq punë rrim 60 familje, sorollatemi në përshpit e gjithë Durrësit, sa këte janë dhe. Nuk kemi mundësi, nuk na jepet mundësia me pagu qeran. Duam një, do me thonë, konkrete që kur do filloj pallati jonë. Ka rritë kulmi, nuk po durojmë dot më. Jemi të smur, jemi me operacione. Qfar do bëhet në pallatin tonë? Ku t'i gjemë në këto lekë? Bonus jo, gjo jo, me shata mullem neve qeran. Na japi një rrugëzidhje se nuk mban më ka arrit aty ku, ose do futemi brënda, do flihojmë brënda aty se nuk kemi rrugëzidhje tjetër më. 100.000 lekë pension kam unë, vetë jam krye familjare. Djalit do rregullohet për vete, një djalë kam. Ku ta qojnë 100.000 lekëshin? Ka gujë qirana po t'i për vete, brapa shëndetit tim. Sfa arrin do të futemi brënda ke shpia, ta harroni. Jemi të sëmurë, na sëmurën. Gjithë ne që jemi këtu, po bëjmë 5 vjetë që presim.
Fjala e kryeministrit ishte, deri kur të futin në shtëpi tre, do të merrni bonus. Ka nanat vetmuame, ka të vjetër siç e shikoni, shohin pallatin, tjerë punojnë, tjerë janë fund për shtëpia treja dhe ne rrim e presim. Kryeministri ka fol vesh për qytetarët e Tiranës apo dhe Durrës të gjithë Shqipërisë. Tirana i merr bonusin, e dha vilion. Kurse Durrësi asnjë gjë, spretë, as nuk del me të pakush me sy. Prandaj jemi në rrugë kryq, nanat vetme, pa burr, jemi me fëmijë smur. Jemi smura, e gjitha këto, që me thonë tjetër. Pallati dëmtuar nga tërmeti është përfshirë në listën e 7 godinave që do të riforcohen së fundmi nga Bashkia Durrës, por ende pritet vendimi nga Komisioni Shtetëror i Rindërtimit për dhënien e aprovimit lidhur me këto 7 godina, që e cila më pas do t'i hapë rrugën procedurave të tenderit për riforcim.